Bismillahirrahmanirrahim. Të gjitha falënderimet për Allahun, Zotin e Gjithësisë dhe selavatet mbi Muhammedin alayhis salam, në ditën e bukur të Xhumas së datës 19 dhjetor 2025 apo 29 Xhumadel Ukhra 1447 Hijri. Para 50 viteve në Francë ka jetu një emigrant nga Turqia me emrin Ibrahim, i cili kishte një dyqan ushqimor dhe në të cilin një djalosh jahudi 8 vjeçar shkonte me emrin Xhad, shkonte çdo ditë dhe përveç artikujve që blinte me parat që ja jepshin prindërit e tij, ai çdo ditë vidhte edhe nga një çokoladë. Një ditë djali nuk arriti që ta vidh këtë çokoladë dhe kur doli tek dera, Xha Ibrahimi shkon me njëherë e zën tek dera edhe i thot: "Harrove që ta marrësh çokoladën e përditshme, o djalosh." Xhadi ngriu në vend, sepse kishte menduar se ka kohë që ja kishte hedhur këtij plaku matuf, duke menduar se ai asnjëherë nuk e kishte parë që ky po vidhte çokoladë. I zën ngusht, djaloshi nisi që ta lus, që ta falte se nuk do të vidhte më, por Xha Ibrahimi i tha: "Jo, do më premtosh se asnjëherë në jetë më kurr nuk do të vidhësh asgjë, por do vish çdo ditë tek dyqani im dhe do ta marrësh çokoladën të tënde, si dhurat nga unë." Xhadi pranoi këtë propozim dhe uli kokën. Sa më shumë që kalonte koha, misia në mes këtyre dyve ushtohej. Sa herë që Xhadi kishte ndonjë problem, vinte tek Xha Ibrahimi dhe ky nxirrte një libër nga një sirtar dhe ja jepte djaloshit, duke kërkuar nga ai që ta hap diku kudo në ndonjë faqe, dhe pastaj ky e merrte mrapa, lexonte diçka nga ai dhe i jepte menjëherë zgjidhjen Xhadit. Vitet kaluan, Xha Ibrahimi u plak dhe po i afrohej vdekja. Në prag të vdekjes, ai la një sanduk, brenda të cilit kishte vendosur librin në të cilin gjente zgjidhjen e problemeve të Xhadit, dhe i porositi fëmijët e vet që pas vdekjes së tij, këtë sanduk me librin brenda t'ia jepte si dhurat Xhadit. Ata kështu edhe vepruan. Xhadi pasi hapi sandukun pas vdekjes së Xha Ibrahimit, e gjeti librin të cilin pa hapur fare, vetëm e nxori nga sanduku dhe e vendosi diku në vitrinë. Me të përballur me problemin e parë, Xhadi morri librin që të gjente zgjidhjen e problemit të vet, mirë po nuk arriti ta bënte. Pse? Sepse libri ishte i shkruar në gjuhën arabe. Pa një pa dy, ky morri atë libër, shkoi tek një shok i tij nga Tunisi dhe ja dha librin dhe kërkoi nga ai, do thotë, që t'i lexonte. Kur ja tregoi problemin, shoku nga Tunisi hapi Kur'anin dhe ja lexoi diçka dhe ja dha zgjidhjen. Dhe pastaj ky djalosh, që tashmë veç ishte i rritur, i tha: "Si ka mundësi që është ky libër i cili i ofron të gjitha zgjidhjet për problemet e njerëzit në këtë botë?" Atëherë ky nga Tunisi, miku i tij, i tha: "Ky është Kur'ani." "Ky është Kur'ani?" tha ky djali Xhadi. "Po," tha, "ky është Kur'ani, libri i Zotit i shpallur." Atëherë djaloshi, që tashmë veç po them ishte njeri i rritur, e ndroi emrin e tij dhe e morri emrin e ri Xhadullah Kur'ani. Dhe leximin e këtij Kur'ani e morri aq seriozisht, saqë arriti që të bëhet hafiz i Kur'anit dhe të filloi që t'ja prezantojë atë njerëzve të Evropës. Një ditë prej ditëve, duke e hapur Kur'anin, gjeti në të një hartë gjeografike të botës dhe mbi kontinentin e Afrikës të shkruar emrin e Xha Ibrahimit. Dhe nën të shënuar ajetin kuranor ku Allahu te bareke ve taala thot: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmeti wal mau'izatil hasana." Thirr në rrugën e Allahut xhaleshanuhu me këshill të mirë dhe me urtësi. Dhe ky e kuptoi mesazhin që ja kishte lënë amanet Ibrahimi dhe iku për Afrikë. Vizitoi shtetet sikur Kenya, Sudani i Jugut, Uganda dhe shumë vise të tjera. Arriti madje që edhe disa fise Zulu, që janë një ndër popujt më të mëdhenj të Afrikës së Jugut, i kthej në Islam. Dhe në atë mision e zuri edhe vdekja në vitin 2003. Vetëm 2 vjet pas vdekjes së tij, e ëma e tij, që ishte në moshën shumë të shtyrë, e pranoi Islamin. Ajo vetë, pasi e pranoi Islamin, deklaroi se që 30 vitet e fundit ishte munduar me mish e me shpirt që ta kthente të birin e vet në fenë e parë. Por nuk i arriti.
Pra shifni mrekullinë e Allahu xhaleshanu tek fjala e Zotit, nana e tij edhe pse ishte intelektuale në kulm, nuk arriti që ta kthente të birin e vet në fe, kurse Xhadi i cili ishte, domethënë, kurse Xha Ibrahimi që ishte njëri pothuajse pa shkollë, arriti që të birin e saj ta kthente në fen e Allahut te bareke ve taala. Historia e Xhadit me Ibrahimin ishte shkak që Erik Emanuel Schmidt të incizonte një film me titullin Monsignor Ibrahim et les fleurs de Coran, që do të thotë Zotëri Ibrahimi dhe lulet e Kur'anit. Deri në shkëndin edhe perlën e xhumas së radhës, shfrytëzoj rastin që sot në këtë ditë të bekuar xhumaje, ju përshëndes para meskita apo xhamisë së madhe të Kordobës në Andalus të Spanjës. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.